salatu wassalamu ala rasulillah. Falenderimet dhe lavdërimet tona i takojnë vetëm Allahut të madhruar, ndërsa paqja dhe bekimet e tij qofshin mbi Muhammedin alayhi salam, të dërguarin e fundit, mbi familjen e tij, mbi shokët dhe gjithë ata që e ndjekin në rrugën e tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Shikues të nderuar, mirë se vini në emisionin tonë të radhës, të cilën e kemi emërtuar me titullin Në kërkim të adhurimit. Për mes dy emisioneve të kaluara jemi munduar të vendosim një bazë stabile dhe të qëndrueshme për të vazhduar udhëtimin tonë në këtë kërkim. Prandaj, sikur e kam thënë në emisionet e kaluara, kam dëshirë që ajo e cila është thënë në të kaluarën të shërbejë si një bazë dhe themel stabil dhe i qëndrueshëm për tërë atë që do të vendosim mbi të në të ardhmen. Edhe ky emision i sotit, me lejen e Zotit, nuk do të dallon nga dy ata që kanë kaluar më herët. Do të mundohem edhe sot me lejen e Allahut të madhruar që këtë që do ta them në vijim të shërben edhe kjo si një bazë e fuqishme, stabile dhe e qëndrueshme për të ndërtuar adhurimin tonë në Allahun dhe për të ndërtuar mbi këtë bazë tërë atë që do ta themi në vazhdim. Me këtë që do ta themi sot plotësohet trekëndshi i artë dhe me këtë përfundojmë një hyrje të domosdoshme, të cilën duhet ta kemi parasysh vazhdimisht gjatë udhëtimit tonë në vijim. Në emisionin e kaluar kemi folur për raportet tona me Allahun, për natyrshmërinë e këtyre raporteve, çfarë i karakterizon këto raporte. Kemi folur për çka na lidh me Zotin, si duhet ne të pozicionohemi në raport me Zotin, si duhet të kuptojmë raportet tona me Zotin e kështu me radhë. Para këtij emisioni kemi folur për të drejtat e Zotit. Andaj ka mbetur edhe një pjesë të cilën po e vendosëm mirë, po e kuptuam drejt, do të ndërtohet me të vërtetë pastaj mbi të një ndërtesë, një pallat dhe një kështjellë e fuqishme, stabile dhe e qëndrueshme që nuk do të rënohet më asnjëherë. Prandaj, pasi që ajo që do të ndërtohet në vijim e që ka të bëjë me adhurimin e Zotit, është shumë e ndihshme dhe është shumë e shenjtë, atëherë domosdoshmë kemi që të ndërtojmë një bazë të fuqishme dhe të qëndrueshme për tërë atë që do të ndërtojmë në vijim. Sot do të fillojmë emisionin ton me një hyrje e cila është në formë të pyetjes. Një pyetje e cila është nga pyetjet e shpeshta që trokasin në vesht e njerëzve. Kjo pyetje është ndërlikuar nga njëra anë, ndërsa nga ana tjetër nuk është e rrallë që njerëzit i ja bëjnë një vetes së tyre, i ja bëjnë të dijshmive që ata mendojnë se përgjigja në këtë pyetje ekziston tek ata. Kjo pyetje nuk ka të bëjë me një shtret të caktuar të shoqërisë, as me ndonjë nivel të caktuar të inteligjencës. Përkundrazi, kjo pyetje përfshin të gjithë ata që i bashkon emri njeri. Do të thotë çdo njeri, pavarësisht a është i nivelit të lartë intelektual apo është i nivelit më të ulët, a është i pasur apo i varfër, pavarësisht në cilën kohë jeton, pavarësisht çka studion, çfarë pozite ka, pavarësisht pozitës së tij intelektuale, pozitës së tij materiale, ekonomike e kështu me radhë, të gjithë këta nuk përjashtohen nga kjo pyetje. Të gjithë këta i brejnë kjo pyetje. Të gjithë këta janë të interesuar ta dinë përgjigjen e drejtë në këtë pyetje. Mirë po, disa prej njerëzve e fshehin më tepër, nuk e shprehin. Disa mundon që të jetojnë kënd se asnjëherë nuk ka trokit në vesht e tyre kjo pyetje. E disa prej tyre e shprehin botërisht dhe vazhdimisht janë kërkim të kësaj përgjigjeje. Pse jemi krijuar?
Cili është shkaku i ardhjes tonë në këtë botë? Pse na krijoi Zoti? Ka jemi duke shku? Cili është kuptimi real i kësaj jete? A përfundon çdo sa me vdekjen? Apo udhëtimi vazhdon, ndërsa jeta në këtë botë është vetëm një stacion nga stacionet e udhëtimit të njeriu drejt një caku të përcaktuar më herët. Me këtë do të miremi sot me lejen e Zotit. Dhe do të bindemi në fund se nuk do të kishim mundësi që të fillojmë udhëtimin ton në kërkim të adhurimit. Nuk do të kishim mundësi që ta ndërtojmë adhurimin ton ndaj Allahut të madhruar, e as ta kuptojmë drejt këtë adhurim, po ta anashkalonim këtë temë që sot do të flasim për të. Dhe me këtë mendoj se plotësohet një hyrje e rëndësishme që ta kemi malet pastaj ta kuptojmë atë e cila do të vijë në vijim. Andaj, preokupimi me të kaluarën, prej ka kam ardhë, kush jam unë, pse jam këtu unë, pse jam krijuar, pse kam ardhë, dhe gjithashtu të interesuarit për të ardhmen, ka do të shkoj unë, çka do të bëhet me mu, cili është fundi i udhëtimit tim, e kështu me radhë, padyshim se ky interesim për të kaluarën dhe për të ardhmen e veçon njeriu nga krijesat e tjera. Prandaj ajo që është e njohur për shtazët, për shembull, është se ata e jetojnë momentin. Tek shtazët nuk ka interesim për të kaluarën, por as nuk ka planifikim për të ardhmen. Shtazët e jetojnë momentin. Dhe në atë moment që e jetojnë, i tërë preokupimi i tyre është si t'ia sigurojnë vetes së tyre një ushqim të këndshëm, një ngopje për një kohë të saktuar, apo nëse kanë nevojë për pushim, si ta gjejnë një vend të rahatshëm dhe të qetë për të pushuar. Për këtë arsye, nuk dim se ka histori të shtazëve, qoftë llojeve të tyre apo të individëve të tyre, e kështu me radhë, madje shtazët nuk janë të njohura edhe për planifikim për të ardhmen. Kjo është e veçantë vetëm për njeriu. Për këtë arsye, pa njohjen e qëllimit të krijimit, pa njohjen e përgjigjeve në pyetjet që i bëra më herët, ekzistenca njerëzore humb të gjitha kuptimet. Ekzistenca e njeriu humb të gjitha kuptimet. Dhe në fund njeriu çoroditet dhe jo rrallë merr një fund tragjik. Prandaj, dhe si rrjedhoj e kësaj mosnjohjeje, nevojat e kafshëve për ngrënje, pije dhe riprodhim bëhen qëllimi i vetëm i jetës njerëzore. Dhe mendja me të cilën është dalluar njeriu nga krijesat e tjera mbetet e fokusuar vetëm në këtë sferë të kufizuar. Kjo mendje që Zoti me te e ka begatuar njeriu, nëse nuk del jashtë kësaj sfere të kufizuar, nëse nuk del jashtë kësaj sfere të kufizuar, nëse nuk mirret me diç përtej kërkimit për ushqim, përtej kërkimit për pije, përtej angazhimit për jetën dhe botën materiale, atëherë padyshim se kjo është një degradim i egër i mendjes dhe i arsyes së njeriu, me të cilën njeriu e ka fituar nderin dhe privilegjin të udhëheqë këtë kosmos, të jetë i pari dhe të jetë i dalluar nga të gjitha krijesat e tjera. Për këtë arsye, njohja e qëllimit të krijimit, njohja e përgjigjes së drejtë në pyetjen pse jemi krijuar, pse kemi ardhur këtu, na mundson që ta njohim rrugën e drejtë e cila na shpihet tek Zoti, e që kemi filluar të flasim për të më herët, por në anën tjetër edhe na mundson që mendjet dhe arsyet tona dhe logjika jon me cilën na ka begatuar Zoti dhe na ka dalluar nga tjerët, me të vërtet ta marrin formën e duhur dhe ta marrin angazhimin e duhur dhe të kërkuar për tyre, të dalin nga sfera e kufizuar në të cilat janë të lidhura dhe janë të rrethuara krijesat e tjera përveç njeriut. Kjo pyetje, sikur thash më herët,
nuk është diçka e re. Nuk jemi ne duke zbuluar diçka të cilën të tjerët nuk e kanë ditur më herët. Do të thotë se kjo është më rëndësi, se kjo pyetje duhet që të kërkojmë përgjigje për të, se kjo është diçka që ka brend ndërgjegjen e çdo njeriu e kështu me radhë. Nëse i qasemi studimeve të mëhershme, por edhe të atyre të kësaj kohe, do të bindemi se njerëzit vazhdimisht kanë qenë në kërkim të kësaj përgjigje. Ata vazhdimisht janë orvatur që gjenë përgjigjen e duhur, e cila do të japte kuptim jetës së tyre, e cila do të ndihmonte që dalin nga dilemat e shumta, të cilat e rrethojnë njeriu gjatë jetës së tij. Prandaj njerëzit kanë qenë të unifikuar sa i përket kësaj pyetjeje. Mirë po, fatkeqësisht, ky unifikim nuk i ka përcjell pastaj edhe në rrugtimin e tyre drejt përgjigjes. Me një fjalë, edhe pse njerëzit të gjithë mendojnë, orvatën, përpjekën, mundohen që ta gjejnë përgjigjen e këtij pyetje, dhe brenga e tyre përgjetën një përgjigje në këto pyetje, të cilat i lanson natyrshmëria e brendshme e njeriut. Shpirti i tij i brendshëm nuk e lën rahat derisa ta qetëson këtë shpirt me përgjigje të drejtë. Edhe pse të gjithë njerëzit janë të unifikuar në këtë, sikur se ceka, përgjigjet e tyre dallojnë dallim të madh në mesvete. Dhe varësisht nga këndi që janë qasur njerëzit, dhe varësisht nga informata që i kanë përdorur, dhe burime që i kanë konsultuar për të gjetur një përgjigje në këtë pyetje të rëndësishme, varësisht nga tërë kjo, ka ardhur edhe përgjigja e tyre. Allahu i madhruar në Kur'an flet për disa nga këto kategori njerëzish, të cilët kanë dhënë një farë përgjigje për jetën e tyre. Edhe pse kjo përgjigje nuk ka buruar nga një studim intelektual, nuk ka buruar nga një studim shkencor, nuk ka buruar nga një mendim i pjekur, mirë po është thënë vetëm sa për të thënë diçka. Ajo që cekët në Kur'an nuk është e tëra që mund të themi se ka përfshirë të gjitha ato mendime dhe përgjigje që kanë thonë njerëzit në lidhje me këtë pyetje. Mirë po Allahu Azza wa Jall sa për ilustrim ka përmendur disa nga këto përgjigje. Ne do të përmendim përgjigjen kuranore dhe do të mundohemi që pastaj të përmendim edhe disa nga përgjigjet e tjera të njohura në këtë kohë, e pastaj të dalim edhe në përgjigjen tonë se çka thot Islami për konceptin e jetës. Kur ka ardhur i dërguari Muhamedi alayhi salam në shoqërinë e tij dhe ka filluar të ftojë njerëzit në fenë e pastër të Allahut, ka filluar që të mëson njerëzit për qëllimin e krijimit, të mëson njerëzit se jeta në këtë botë nuk është fundi, mirë po kjo është stacion i një udhëtimi më të gjatë. Atër një grup njerëzish kanë dalë dhe kanë thënë se e tërë jeta që e jetojmë ne nuk është diçka tjetër përveç se ushqim dhe pije. Dhe ne na shkatron vetëm koha. Do të thotë kalimi i ditëve dhe i natës është ai që e harxhon jetën tonë dhe në përfundimin e jetës tonë përfundon çdo sen. Kështu ata janë shfaqur duke menduar se jetën e këtë botë është e rastësishme dhe jetën e këtë botë nuk ka ndonjë kuptim dhe jetove i drejt apo jetove i pa drejt, jetove i mirë apo jetove i keq, jetove në kushte të mira apo jetove në kushte të këqija, jetove duke punuar mirë apo jetove duke punuar keq, e tëra është e njëjtë, nuk ka farë dallimi, nga se kur të vdesim të gjithë jemi të barabartë. Si jemi të barabartë, të gjithë bëhemi dhej. Dhe kështu të barazohen të mirët me të këqit, dhe kështu të barazohen mezorët me të drejtit e kështu me radhë. Andaj ata kanë insistuar që t'i kushtohet sa më tej rëndësi në jetën e kësaj bote, shfrytëzimit të epsheve, pasimit të tyre, kënaqësive
të përkohshme, pavarësisht sa do të jenë këtu në llogari të drejtave të dikujt, apo do të jenë në llogari të kohës së tyre e kështu me radhë, nga sa ata kanë menduar se jeta në këtë botë nuk është tjetër përveç se një përjetim i këndshëm i cili përfundon me mbylljen e syve në fund të këtij udhimi. Edhe pse janë munduar kështu të shprehen, mirë po vazhdimisht natyrshmëria e tyre e brendshme, që Allahu e ka krijuar njeriu, vazhdimisht ajo i ka ngacmuar, nuk i ka lënë rahat që ata të jetojnë të rahatshëm, që të jetojnë të qetë në hijen e këtij gjykimit të tyre për jetën. Andaj, nëse referohemi poezive të tyre, shkrimeve të tyre, do të shohim se elita intelektuale e tyre nuk ka mundur të pajtohet se e tërë kjo jetë është pa ndonjë qëllim. Kjo është që Kurani flet për të kaluarën. Mirë po, edhe e ardhmja e njerëzve nuk ka qenë shumë e ndryshme nga kjo që thamë më herët. Kështu që njerëzit zgjodhen përgjigje të ndryshme. Disa prej tyre thanë se jeta në këtë botë nuk është tjetër përveç se një tërësi ligjesh, të cilat funksionojnë pa ndikim nga jashtë. Do të thotë, sikurse një orë e ndërtuar, një orë e prodhuar, e cila në të cilën orë çdo pjesë e kësaj ore e ka rolin e vet. Dhe ajo funksionon në mënyrë mekanike, pa ndonjë qëllim. Akrepat e orës lëvizin, mirë po pa e ditë se qëllimi i tyre është për të treguar kohën. Këtë është edhe njeriu për ta. Kryen disa funksione në këtë botë, i kryen disa punë, e ka një rol të caktuar, mirë po në mënyrë mekanike. Në mënyrë të rregulluar më herët. Njeriu nuk e din qëllimin e krijimit të tij, nga se për ta nuk ka ndonjë qëllim se te i kalon këtë mekanizëm. Edhe sot të tjerë thonë se njeriu nuk është krijesa e cila meriton udhëheqjen për shkak se ka një qëllim të kërkuar për njeriu e i cili qëllim nuk kërkohet nga tjerët. Jo për këtë është dallu njeri. Mirë po ata mendojnë se njeriu është i privilegjuar. Njeriu i ka takuar udhëheqja në këtë botë. Për çfarë arsye? Nga se në bazë të materies e cila ka evoluar vazhdimisht, prej krijesë në krijesë ka përfunduar evolujimi tek njeriu dhe ka mbetë njeriu ky që është. Pra sipas tyre, rastësisht njeriu është i përsosur. Rastësisht njeriu është udhëhec, rastësisht njeriu është më i mençur. Është ai i cili ka mendjen dhe arsyen dhe logjikën. Rastësisht. Jo pse dikush e ka shtyr këtë proces, jo pse dikush ka dashur që njeriu për shkak të një qëllimi të caktuar të jetë i tillë. Prandaj sipas këtij kuptimi ka pasur mundësi që edhe rastësisht procesi i evoluimit të përfundon tek bretkocat, kështu që do të kishim sot bretkoca që udhëheqin ndërsa njerëz që jetojnë në moçale. Apo sipas tyre ka pasur mundësi të jetë mini, apo qeni, apo maca. Kush do kohë për krijesave ka pasur mundësi që ta ketë privilegjin e ndër njeriu nga se sa i përket qëllimit nuk ka qëllim. Sikurse do të thotë jeton shtaza, sikurse angazhohet shtaza, mund të njëjtin qëllim e ka edhe njeriu. Prandaj në bazë të kësaj, në bazë të këtyre kuptimeve, kuptojmë një degradim të egër dhe ekstrem të njeriu, e që ai që e ka krijuar nuk e ka dëshiruar këtë degradim për të. Pasi që përmendëm disa prej këtyre përgjigjeve të njerëzve që janë munduar të japin në lidhje me qëllimin e krijimit, në lidhje me preardhjen e njeriut, në lidhje me zanafillën e krijimit të njeriut dhe rolin e tij në këtë botë, njerëzit e tjerë që e kanë dëgjuar dhe e kanë përcjellur këtë debat të zhvilluar shekuj me radhë dhe që e kanë përcjellur këtë debat të zhvilluar mes shkencëtarëve dhe dietarëve,
njerëzit në përgjithësi kanë marrë qëndrime të ndryshme në lidhje me këto përfundime. Do t'i përmeni vetëm disa për tyre. Disa për njerëzve janë lodhë, mjaftëma. Jemi kriju për këtë, jemi kriju për atë, rasisht, parasisht, me evoluime, e kështu me radhë, duke menduar kështut, janë lodhë dhe kanë vendosur që qëndrimi i tyre ndaj tërë kësaj që po ndodh të jetë injorimi. Të jetë injorimi. Do të thotë kanë thënë kështut. Ne do të miremi me diturin, do të miremi me shkencën, do të miremi me zbulime, do të miremi me njohjen e ligjeve që funksionojnë në natyrë. E nuk do të kthejmë kokën fare për qëllimin e kësaj. Edhe pse sa janë thelluar më tepër në zbulime, sa janë thelluar më tepër në shkencë, aq më tepër janë detyruar që të kërkojnë përgjigjen këtë pyetje. Nga se vazhdimisht udhëtimi i tyre i ka bindur se nuk ka në këtë botë asgjë rasisht, nuk ka mundësi tërë ky kosmos, nuk ka mundësi tërë kjo natyrë, nuk ka mundësi që njeriu me këtë përsosmëri që e ka falur Zoti i tij të jetë rasisht kështot. Nuk ka mundësi. Mirë po, sa herë i ka brekë ndërgjegje, sa herë i ka shtyr që të vazhdojnë udhimin në kërkim të përgjigjes së drejtë, ata e kanë mbytur këtë qeliz që i kanë nxitur ta kërkojnë përgjigjen. E kanë mbytur me çka, duke thënë se shkenca nuk është filozofi. Shkenca nuk ka të bëjë me fen. Pse jemi krijuar, për nga kemi ardhur, kush na ka krijuar, ka po shkojmë, cili është qëllimi i krijimit, cili është roli jonë në këtë botë, këto për ta kanë qenë pyetje që i takojnë natyrës së fesë. E për ta feja nuk ka pas rëndësi të madhe, nuk është e rëndësishme, me rëndësishme që na të vazhdojmë zbulimet tona dhe ta avancojmë shkencën për të mirën e njerëzimit. Zbulimet e tyre shkencore dhe insistimi i tyre për të vazhduar me shkencën nuk është diçka e qartuar. Përkundrazi, kjo është diçka që me të vërtetë kanë bërë punë të ndershme dhe duhet lavdruar për këtë. Mirë po, mbytja e atyre ndjenjeve, injorimi i tyre, i vazhdueshëm për këtë, kjo është ajo që ka prodhuar gabimin. Njerëzit më herët kanë qenë shumë në distancë të largë me natyrën. Njerëzit përpara kanë qenë shumë më larg vetes së tyre, nuk kanë pas mjete që të komunikojnë me natyrën, nuk kanë pas mjete që të njihen me veten e tyre kaq afër. Megjithatë, edhe pse nga larg kanë shikuar, edhe pse kanë qenë shumë të kufizuar në njohjen e vetes së tyre, në njohjen e organizmit të tyre, megjithatë ata e kanë ditur se nuk është rastisht kjo. Ata spaku kanë pranuar se Zoti ka krijuar. Ata spaku kanë pranuar se e kemi në qëllim, edhe pse kanë dalluar pastaj në përcaktimin e këtij qëllimi. E udhës kishte me qenë që sa më tepër që njerëzit janë afër vetes së tyre, sa më tepër që njerëzit janë afruar në prekje me ligjet e Zotit natyrë, sa më tepër që njerëzit kanë zbuluar, është dashur që kjo ndjenjë të shtohet edhe më tepër. Cila ndjenjë? Ndjenja dhe bindja me një fjalë. Dhe bindja se nuk është rastisht, por ka ndodhur fatkeqësisht e kundërta. Që njeriu sa më tepër është afru njohjes së ligjeve, sa më tepër është afru njohjes së vetes së tij, fatkeqësisht aq më tepër është larguar nga kërkimi i qëllimit dhe aq më tepër dhe aq më zëshëm ka filluar të thotë se jemi krijuar rastisht. Na ka krijuar natyra, kemi evoluar e kështu me radhë. Një shembull për tërkët. Shembulli i kësaj që cekëm më herët, i këtij injorimi, i ngjan shembullit të një njeriu i cili ka qenë nga lart duke e vëzhguar një shtëpi. I mahnitur me bukurinë e shtëpisë, i mahnitur me oborrin e saj të bukur,
i sillen në kokë disa pyetje. Si për shembull, a thua vallë, cili ka qenë inxhinieri që e ka konstruktuar këtë shtëpi? Padyshim se duhet të jetë nga më të njohurit. Padyshim se duhet të jetë nga inxhinierët më të njohur botëror. Apo pyetet, çfarë qëllimi a thua vallë ka pronari kësaj shtëpie në ndërtimin e kësaj shtëpie të bukur? Me siguri e ka që të banon te. Me siguri e ka që ta shet ndoshta e të fiton e kështu me radhë. Kështu komunikon njeriu me këtë shtëpi nga larg. Nga larg kështu komunikon. Nga se nuk ka qasje më të afërt për të zbuluar përgjigjen këtu pyetje. Në moment për momenteve i është mundsuar që të afrohet. I është mundsuar që të futet brenda. Dhe mahnitja e tij me bukurinë dhe mahnitja e tij me perfeksionizmin e treguar në ndërtimin e kësaj shtëpie shtohet edhe më tepër. Por tash qëndrimi i tij është i kundërt. Në vend se përmes asaj që ndërtu mbrana të kupton, a thua vallë ka vendos pronari të jeton brenda apo jo? A ka vendos ta shet apo jo? Në vend se që të zbulon këto lloj qëllimesh dhe të bën këto lloj përpjekjesh, se cili është qëllimi i ndërtimit të kësaj shtëpie. Cila kompani ka pas mundësi ta ndërton kaq bukur, në vend se kështu të bisedon me vetën e tij dhe të afrohet ka përgjigje, njeriu thot, po sa të futet brenda, po sa të afrohet, thot, tash u binda se kjo shtëpi që ka ndërtu vet. Tash u binda se kjo shtëpi që ka rastësisht e vendosur në këtë vend nuk ka ndonjë qëllim të caktuar. A nuk është kjo një paradoks si sharak? Njerëzit kur nuk kanë pasur qasje në njohjen e organizmit të brendshëm të njeriu si funksionon, kanë besuar në Zot më tepër se kur kanë filluar ta njohin këtë. A nuk është kjo e çuditshme? Prandaj nga paradokset e kësaj kohe është që të gjejmë shkencëtar ateist e papranuar, besomni. Të gjejmë mjek që çdo ditë është në kontakt me ligjet e Zotit, çdo ditë është në kontakt me bukurinë e krijimit, çdo ditë mahnitet me atë që e sheh, mirë po nuk e afron këtë te Zoti. Kjo nuk e shtyn kurrë që të bisedon me veten e tij, a thua vallë, pse tër ky kujdes? A thua vallë, pse ky krijim kaq i përsosur? Po të ishte vetëm për ngrënë dhe për të pi, pa dyshim se shumë prej aspekteve të krijimit njeriu nuk do t'i nevojiteshin nëse vetëm kjo do të ishte qëllimi. Prandaj ata në pamundësi për gjetur përgjigje, duke ik nga përgjigja, kanë zgjedhur metodën e injorimit. Disa të tjerë nuk kanë pas mundësi që t'i përballojnë këtë injorimi. Nuk ka pas mundësi t'i përballojnë me të vërtet zbulime mahnitse që i kanë zbuluar në njeriun dhe në natyrën që e rrethon njeriun. Kanë pranuar se kjo ka krijues, kanë pranuar se krijuesi ka një qëllim këtë krijim. Mirë po nuk kanë ditë se cili është ky. Ata e kanë ditë se Zoti ka kriju dhe e kanë ditë se Zoti ka qëllim. Mirë po nuk kanë ditë se si duhet njeriu të pozicionohet drejt këtij qëllimi. Nuk kanë ditë se si duhet njeriu të sillet në raport me këtë qëllim. Andaj disa për tyre kanë thënë se njeriu duhet që të mbjell paqen, duhet që të angazhohet për sjell lumturi, rahati, qetësi në jetën e tij, mirë po mënyra si të arrihet kjo ka mbetë vazhdimisht e panjohur për ta. Tërë që e ceka shikues nderuar, pata për qëllim të them një gjë. Ajo është se sipas kuptimit islam, ajo që është e logjikshme dhe ajo që është e arsyeshme është që njeriu sa më tepër të ketë dituri duhet të jetë sa më afër Zotit. Njeriu sa më intelektual të jetë, sa më shkencëtar i mirë të jetë, sa më mjek i mirë të jetë, sa më inxhinier i mirë që të jetë, e kështu me radhë, sa më i dishëm që të jetë, duhet të jetë më i bindur se tërë këtë krijim Zoti e ka bërë. Dhe tërë këtë krijim Zoti e ka bërë me një qëllim të caktuar. Prandaj
duhet që devotshmëria dhe përkushtimi ndaj Zotit të jetë titulli i shkencëtarëve, i mjekëve dhe intelektualëve. Dhe pastaj prej tyre të tjerë të mësohen. E jo të ndodh e kundërta. Nga se ata që janë jashtë shtëpisë nuk kanë mundësi, sado që të mahniten nga larg, nuk kanë mundësi kurrën e kurrës ta përjetojnë kënaqësinë e njëjtë të kësaj mahnitjeje sikur ata që janë brenda kësaj shtëpie. Kjo është porosia. Që të kuptojmë se Allahu i madhnuar është krijuesi dhe të kuptojmë se Allahu i madhuar ka krijuar me një qëllim të saktuar. Mirë po, cili është ky qëllim? Dhe si kemi mundësi të njohim me këtë qëllim, do të lëm këtë fjalëve të Allahut na tregojnë në vijim. Para se të fillojmë me këtë, e bëjmë një ndërprerje të shkurtër, na ndiqni pas kësaj pauze. أشرف الأعراب والعجم خير من يمشي على قدمه باسط المعروف جامعة صاحب الإحسان والكرم U kthim përsëri për të vazhduar këtë temë që u besoj se është ndërlikuar, nuk është e thjeshtë. Jo pse në esencë kjo temë është ndërlikuar, mirë po për shkak se njerëzit kanë përdorur metoda të ndërlikuara dhe e kanë ndërlikuar pasaj dhe përgjigjen. Nga se, sikur do të mësojmë më vonë, Islami e ka definuar shumë qartë këtë përgjigje. Prandaj përgjigjen e këtë pyetje nga këndvështrimi islam buran nga përgjigja jonë që e kemi për vetë Zotin. Sipas kuptimit islam, Zoti është krijuesi. Sipas kuptimit islam, Zoti është i përkryeri. Sipas kuptimit islam, Zoti nuk ndodh që të bën diçka pa qëllim. Nuk ndodh tek Zoti asgjë rastisht. Prandaj prej këtij kuptimi ndaj Zotit buran dhe rrjedh përgjigja në pyetjen e emisionit ton. Të menduarit se Zoti krijon këtë, të menduarit se ne jemi të krijuar rastisht, të menduarit se ardhja në këtë botë nuk ka ndonjë qëllim të saktuar. Padyshim se dikush për njerëzve mund ta kupton këtë se ky është qëndrim personal i çdo kujt prej neve. Do të thotë dikush ka drejt me mendu se e ka krijuar natyra. Dikush ka drejt me mendu se ka ardhur rastisht. Dikush e drejtë e tij është me mendu se është kriju si rezultat i një evolucioni që është zhvilluar shekuj më herët. Kështu disa mendojnë se kjo është e drejtë dhe njeriu ka drejt të shprehet sikur se don. Por një verset kuranor e demanton një kuptim të tillë. Një verset kuranor na thotë se nuk është e drejtë e jona që ne të flasim për këtë punë, nga se Allahu është ai që na ka krijuar dhe kur na ka krijuar Allahu i madhruar nuk na ka pyetur se në cilën ku dëshirojnë të krijoheni. Nuk na ka pyetur se ku dëshirojnë të shkoni. Nuk na ka pyetur për asgjë rreth krijimit ton. Ka krijuar vetë. Andaj nuk na takon neve që ta injorojmë tërë këtë proces të krijimit. Dhe themi se jemi të lirë të mendojmë ashtu sikur se dojmë na për këtë krijim. Nga sa ashtu sikur se kemi pranuar se Allahu është krijuesi,
duhet të pranojmë se vetëm ati i takon që të përcakton qëllimin e këtij krijimi. Dëgjoni këtë fjalë të Zotit se si shprehet Zoti në lidhje me këtë që thamë më herët. Allahu i madhruar thot: "Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un?" A menduat vallë që ne ju kemi krijuar kot dhe që nuk do të ktheheshit tek ne? I lartësuar qoftë Allahu sunduesi i vërtet. Nuk meriton të adhurohet me të drejtë askush posti Zotit të Fronit Madhështor. Në kapitullin El-Mu'minun, në ajetin 115-116, Zoti e përmend këtë realitet. Për cilën më vëmendje me mua vetëm për pak qaste, 2 shprehje nga ky verset kuranor. Fillimisht fjala e Allahut: mos vall menduat sa e fuqishme është për ta rënuar atë mendim që cekëm më herët se jemi të lirë të mendojmë ne për këtë qëllim. Jemi të lirë na të përcaktojmë kush na ka krijuar dhe pse na ka krijuar. Shikoni sa fuqishëm Allahu Azza wa Jall i kundërvjet sa duken a mos vall menduat. A mos vall mendon se është e drejtë e juaja kjo? Dhe e dyta, i lartësuar qoftë Allahu, do të thotë është akuz për Zotin. Thuhet se jemi krijuar kot, jemi krijuar pa ndonjë qëllim. Kemi ardhur në këtë botë për të ngrënë dhe për të pirë dhe për të shkuar diku ku nuk dim ku po shkojmë, apo për të përfunduar përfundimisht në tokë. I lartësuar qoftë Allahu. Larg është Allahu kësaj akuze. Do të thotë kur të shprehesh ti kështu, kur do kush thotë se kuptimi im për teorinë e ekzistimit është se njeriu është gjetur rastisht, apo njeriu ka evoluar, apo ka ardhur pa ndonjë qëllim këtë botë, atëherë ta din se nuk është kjo e drejtë e tij, por me këtë ka synuar të drejtën e dikujt tjetër, e ai është krijuesi i tij. Nga se e drejta e Zotit tek ne është që pasi ai është krijuesi jon, të jetë ai i cili definon qëllimin e krijimit ton. I lartësuar qoftë Allahu, i lartë është Allahu, i pastër është Allahu nga kjo akuzë. S'ka të bëjë Zoti me këtë aspekt. Kjo është një shpifje që disa nga krijesat e kanë adresuar ka Zoti e që ai s'ka të bëjë me te. Malikul Haq, ai është sunduesi i vërtet, ati takon realisht i tërë pushteti. Nuk meriton të adhurohet askush pos Allahut. Pas kësaj, duhet të kuptojmë edhe një gjë tjetër. Me krijimin e njeriut nuk manifestohet vetëm fuqia e Allahut dhe mundësia për të krijuar, por gjithashtu manifestohen edhe cilësitë e tjera, sikur ajo e faljes, e mëshirës, e mirësisë e kështu me radhë. Prandaj ata njerëz që pranojnë se Zoti i ka krijuar, e pastaj definojnë qëllime nga vetja e tyre pse na ka krijuar, këta njerëz kanë pohuar se Zoti është i fuqishëm dhe ai krijon, mirë po kanë mohuar mëshirën e tij, kanë mohuar mirësinë e tij, kanë mohuar faljen e tij, nga se një prej qëllimeve të krijimit është që kur të gabojmë të kërkojmë falje të na fal Zoti. Ata që e shpërfillin këtë qëllim, ata e kanë shpërfillur në cilësinë e Allahut se ai është falsi. Prandaj të folur për qëllimin e krijimit është e lidhur drejt për drejt me të drejtën e Zotit. Nga se është e drejtë e tij të përcakton qëllimin e krijimit, pasi që ai është krijuesi dhe ai është i cili e ka krijuar jo vetëm njeriu, por tërë atë që e sheh njeriu dhe tërë atë që nuk e sheh njeriu. Prandaj, sa i përket pyetjes së njerëzve pse u krijuam, apo pse na krijoi Zoti, për dallim nga ajo që përmendëm më herët, nga përgjigjet që kanë buruar nga njeriu në shpallin e fundit, respektivisht në Kur'an dhe në fjalët e të dërguarit të fundit, Muhamedit alayhi salatu wassalam, kësaj pyetje i është dhënë një përgjigje e qartë dhe e prerë. Mbështetur në këtë që e ceka, në kapitullin e Dhariyat,
Në kapitullin Adh-Dhariyat, Allahu ka definuar qëllimin e krijimit të njerëzimit kështu: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Nuk i kam krijuar gjinët dhe njerëzit për asgjë, vetëm që të më adhurojnë. Në një verset tjetër thot Allahu i madhruar: "Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Ai ka krijuar jetën dhe vdekjen për t'ju provuar se kush prej jush do të veprojë më mirë. El-Mulk, ajeti i dytë. Kështu pra, qëllimi i qëndësishëm për të cilin është krijuar njeriu është adhurimi i Zotit. Dhe kjo jo për shkak se Zoti ka nevojë, nga se këtë dilemë kemi folur për të në emision e kaluar, kur kemi cekur fjalën e Zotit të transmetuar nga Ebu Dherri, ku thuhet se, o robët e mi, në qoftë se të gjithë ju ngriteni në shkallën e më të devotshme nga ju, nuk e shton kjo pushtetin tem as pak. Prandaj Zoti nuk ka nevojë për adhurimin ton, nuk na ka krijuar pse ka nevojë për neve. Dhe në anën tjetër, qëllimi i krijimit të njerëzve është të provojë sjellja e tyre. Kjo botë e jetës dhe e vdekjes, kjo botë e pasurisë dhe e varfërisë, kjo botë e shëndetit dhe sëmundjes është krijuar për t'i shoshitur dhe për t'i dalluar shpirtet e mirë nga shpirtet e këqij. Nga se tek e fundit sjellja njerëzore në këtë botë është masa e besimit e tyre. Mirë po, duhet theksuar se provimi i sjelljes së njerëzve nuk bëhet për ta informuar Zotin për njerëzimin, nga sa ai është i gjithdijshëm. Mirë po bëhet për një shkak, e ai është për t'ia vërtetuar njeriu drejtësinë e gjykimit para Zotit. Zoti e din sjelljen e çdo kujt për neve, dhe Zoti e din si është çdo kush për neve. Mirë po i ka mundsuar njerëzit që të veprojnë, që nesër kur dalin para Allahut të madhruar, mos ta mohojnë diturinë e Zotit, por të vërtetohet dituria e Zotit për ta me veprat e tyre. Kështu pra, shikues të nderuar, hap pas hapi erdhëm në dyert e adhurimit, duke kuptuar se adhurimi është e drejtë e Zotit, manifestim i raporteve tona me te, dhe e fund është qëllimi i krijimit. Prandaj, adhurimi që për të do të flasim në emisionet e ardhshme me lejen e Zotit, ndërtohet në këto 3 shtylla. Kështu Islami e definon arsyen e adhurimit ndaj Zotit. Pse duhet të adhurojmë vetëm Allahun e madhruar? Nga se kjo është drejt e tij. Pse duhet të adhurojmë vetëm Allahun e madhruar? Nga se kjo është manifestim i natyrshëm i raporteve tona me të. Dhe pse duhet adhuruar vetëm Allahun? Nga se kjo është qëllimi i krijimit ton. Andaj, në emisionet e ardhshme do të flasim për konceptin e Islamit rreth adhurimit. Çka është adhurimi? Kur një vepër është adhurim? Mbi çka ndërtohet adhurimi? Çka e prish adhurimin? E kështu me radhë. Ndoshta ndokush nga ju do të thotë, "Hoxh, shumë e ngarkuar ajo që është thënë deri më tani. Pajtohem se ka një lloj ngarkese. Pajtohem se ka një lloj ngarkese. Mirë po, mos të harrojmë se këto 3 çështje përbëjnë bazën mbi cilën do të ndërtojmë adhurimin tonë ndaj Zotit. Andaj, nëse baza është e ngarkuar, nëse baza është e fuqishme dhe stabile, mos të kemi frikë pasaj për tërë atë që do të ndërtojmë përmbi te. Prandaj është vërtet se ka pak ngarkesë, duhet një koncentrim më i madh. Mirë po, pastaj vjen shlirimi, pastaj vjen lumturia, pastaj vjen qetësia, pastaj vjen pushimi me lejen e Allahut Azza wa Jall. Pas kësaj ngarkese, pas këtij kuptimi që kemi folur deri më tani, do të ndihemi të lumtur, rahat dhe të pushuar në njën e adhurimit të Zotit ton. Me ka që përfundojmë sot, shikues të nderuar, duke shpresuar se do të takohemi përsëri në emisionin e ardhshëm. E lutim Allahun e madhruar që të na mbron nga çdo e keqe, të na ruan nga çdo fatkeqësi, të na jap të mirën në këtë botë, të na jap të mirën në botën e ardhshme, të na jap paqe në raporte me të,
dhe të na jap paqe në raporte me njëri tjetrin. Deri në emisionin e ardhshëm, Zoti ju ruaj. Ju përshëndes. Assalamu alaikum wa rahmatullah.